Deputeti i Partisë Demokratike Aslan Doxhani u paraqit të hënën në SPAK për të dhënë deklarime mbi një çështje ku është palë kallëzuar për fshehje të pasurisë. Në dalja i tha se prokuroria e posaçme po i heton pasurin pas një kallëzimi që është bërë nga një person që e cilësoi si zaptues të pronës publike e që vete kishte kallëzuar më herët në prokurori. Ka zaptuar një pronë dhe ka legalizuar në mënyrë të kundraligjshme ish kofshin publik numër 33 bashkë me 210 metër katror tokë. Po jo vetëm kaq, ky zaptues na ka zaptuar edhe pjesën tjetër shërbyset pallatit që ishte planifikuar për lulifte. Ky paska një kushërit deputet dhe Edi Rama, Merion Velin e organizojnë kurthin, i qojnë në përmet ti deputetit këti mashtrusit edhe thot boni kallëzim Aslanit për pasurin. Si pas Doxhanit, SPAK po heton bi një apartament për 100 metro katror në të cilin ai jeton për 20 vitesh. Së drejtësi pres zbatin procedurat ligjit dhe thash edhe një herë, SPAK-u nuk është kloni, e kanë për detyrë. Çdo kallëzim që vjen do ta hetojnë. Faleminderit ju. Përveç kallëzimeve e kundër kallëzimeve me ndërtuesin që e cilësoi si zaptues, deputeti demokrat Doxhani është referuar nga policia e shtetit në SPAK për aksionin opozitar të 30 shtatorit, ku u dogjën disa karrike të sallës së kuvendit.